Kosovën, në sa i bën album për mua do ta vlerësoj shumë. Edhe si do ta vlerësosh? Ti do ta shohësh. Do e shohësh. Ledi Antonella, flokët relarella, shikimin edhe zemrën, te flokët e tu i fsheha. Vuj, vuj, unë i shkretis po muj, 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 gjitha gozat po i gjuj, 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 gelander jam ba uj, uj, uj.